Le të jemi pra më shumë pra njëri tjetërit. Le të shërmën duar, e para se të akuzojmë njëri tjetërin, le të pyes se cili më parë vetën, ç'a bër unë për Kosovën. Këtu kam pranë basën në Ribat Jashari, vjerin e martirit kombit Shaban Jashari, vjerin e lajnë e të martirit kombit Adem Jashari. Jurus, që në ndihmur e kongres e kombëtarit Arif Lati, për kullat e Shaban Adem Jashari, të protest madhështore ta deklarojnë të hapur. Ani per propupie te javan nishe Moj nam pushtusha la ta termishe Ani hajde, hajde se qila laujusha More trela gora me qakavi lujusha Zonja dhe zotërin, miqë të dashur. Me këtë rast speciale dhe përshëndetje me vërtet për Republikës Kosovës për këtë tubim madhështor që sot përballë konferencës dhe cila përmbahet për fatin e Kosovës dhe të Jugosllavisë së mbetur, që bëjmë të qartë se vullneti i popullit shqiptar është i përcaktuar nëpërmes referendumit për pavarësi, liri dhe demokraci. Garanti gjithë dëshmorëve të kombit shqiptar. Bekuar qofshin të gjithat atë që përpiqen e luftojnë për lirinë e pavarësinë e Kosovës. Rënoft Republika e Kosovës. Sot jemi vlerë këtu për të demonstruar se bashku atë që na thot zemra, të shprehim solidaritetin me popullit, me vëllezërit, me morgat, me prindrit dhe me fëmijët tanë në Kosovë, të shprehim indignatën, dënimin
dhe përputhjen për terrorizmin shtetëror serb. Të shprehim gatishmërinë tonë të gjithanshme me të gjitha mënyrat që mundemi për ta ndihmuar dhe mbrojtur Kosovën tonë. Të shprehim pakësinë tonë të gjithë së bashku për hezitimin dhe mungesën e vullnetit dhe të unitetit të duhur të bashkisë ndërkombëtare për të kuptuar realisht synimet e regjimit kriminal të Beogradit dhe për të vepruar për t'i ndaluar ato. Të shprehim me rastin e mbledhjes së grupit të kontaktit, kërkesat tona, trashëgimet përsëritura, që të mos presin si në Bosnë, të mos rrituar kyç e të mos kompromitohen nga një kriminal duke, dhe të nxjerrim Kosovën nga bujimi me qërshnimin e lartë që mund të kërkojë kjo rrugë. Sot kemi mbledhur për të shprehur dënimin tonë më të ashpër për masakrat që para ushtarakët e Arbanit, që policia dhe ushtria Miloševićit kanë bërë dhe vazhdojnë të vendi të fuqisë. Qeveria e Republikës së Kosovës e ka dhe Ministrinë e Mbrojtjes. Por jo për mashtim, ne jemi për bisedime, por jo për nështrim. Ne jemi për marrëveshje, por jo për nështrimin e aktit të okupimit. Qeveria gjithë ditën të mbetet në dispozicion tuaj. Si shqiptar, ne sot dhe vot, duhet të tregojmë aktorëve ndërkombëtar se mbetemi të pashëm të mbrojmë fuqimisht opcionin tonë për të vendosur vetë për ardhmërinë tonë. Rreth gjysmë milion qytetarë të Kosovës në perëndim, me gojën tuaj, sot përqojmë mesazhin e paqes dhe të qëndresës, sfidën ndaj barbarizmit të Miloševićit dhe gatishmërinë për t'ia prerë atij krahët. Liria nuk pret, pavarësia nuk pret, ato do e marrë, ne do të triumfojmë. Republika Kosovës. Und die ist freiwillig und die ist zusammengekauft, wie man serbische Demonstration in Pristina. Und ich sage heute in dieser schwierigen Zeit, so wie Drenica das Golgotha von Kosovo ist, so wird Kosovo das Waterloo von Milošević werden. Ich habe mir immer angewöhnt, eine klare Sprache zu sprechen.
Unë jam përgatitur gjithmonë që të flas një gjuhë shumë të qartë. Es gibt keine gute Zukunft ohne Wahrheit. Nuk ka të ardhme të mirë pa të vërtetën. Ich habe einen Faschisten, auch wenn er Präsident ist, Faschist genannt. Milosevic ist ein Faschist. Faschistët i duan të kriju edhe kur janë president. Dhe Milosevic është një faschist. Ich bewundere die Disziplin der Albaner in Kosovo. Ja adoroj disiplinën e shqiptarëve në Kosovë. Das ist auch ein Wunder, ihr habt 2000 Jahre illyrische Geschichte. Und lasst euch nicht von arroganten Diplomaten zu viel erzählen. Manche von denen haben noch auf den Bäumen gesessen, da konnten ihr schon lesen und schreiben. Lasst euren Präsidenten hochleben, er hat es verdient. Aber ich will trotzdem sagen, dass einer der skandierten Sprüche hier mir gut gefallen hat. Der heißt Nukieri Terrorist. Und wenn die serbische Botschaft hier sagt, die hofft von der Kontaktgruppe auf ein Signal gegen Terrorismus, dann sagen wir auch. Ich nenne mal ein paar Namen von Terroristen. Ankar, Şeşe, Milosevic. Deutschland, Kosovo! Deutschland, Kosovo! Kosova gjithmonë, Kosova e shkret. Nuk pati shumë, ka kanibali që duat të hanë. Ska më mirë e krenari, se të vdesësh për liri. Liria nuk falet, liria nuk durat, për të vlenë të vdesësh, për të vlenë të krijohet. Atër, të shkojnë, në lotjen atër, në njerë të më përnoni, Kosova në pret. Dhe të panë të plakur nga shpine, prej dasëm në që në dasëm, prej lindjes në lindje, të më manuar kullat e këti tronit e roshur. Ej, Krisë më shtemri im! Ej, Krisë më shtemri im! Krisë më shtemri dhe beka ime! Se dalur vece të ngullë në borët tona të remura, sigurët e mareve. Erdhen sërbët Kosovë, dhe ngullën sigurët e mareve. Rësojo qelë i rëndë, rësojo qelë i rëndë që këtunqi. Hapu mu i tokë e grime, hapu mu i tokë e grime, se ke njërë të durë në shkypur në rëmri. Se emrin që patën se keni. Shohu Kosovë. Shohu Kosovë në rinë dashur, valni dhe emri i shkelur. Shohoj! Apo një vajnë tim, apo shetë të kanë emur sytë.
Europa nur über Pristina führt. Kjo do thotë ju do thotë asgjë tjetër përveç asaj që Beogradi në rrugën e tij për Evropë duhet kaloj nga Prishtina. Janina Humi e Mosta dhe Beleni shkojnë manastiri, Dibra dhe Gjakova, dhe armet më të mira në najmoj shpjau, e shash mazi në vlave dhare dau. Në kam bregura, shajnë shefun në furga grave, si dorone kota, sot armët të rokun, ashtë kur për Zotin, shurë me hukë Kosova, jo pas desh hasni Kosovë, jo pas desh hasni Shqiptar, qepra, sot po ka Kosovë, qepra, sot po ka Shqiptar, jo po ka Shqiptar për Zotin, ka Shqipni, qenë qarë për Zotin, ata e mari, për i burga cellë, are kam Kosova shkyven, e po nesër me një Zotit të të bajmë rrë Shqipnikje, prej Prelecët, e ndegje potit prej Tivarit e Manastirë, edhe flamur i Shqipnisë, si flamë mirë Berenisë, të të balvitet në Kaqenit, se na në Kosovë sunojnë, e në të shkamë në duke Zotit, e sluajnë prej Kosove, për sluajnë në Pristina, Azmotit. Ali Majlish Pasha ana doriye Hajde